Gjithçka vërtetet rreth cilësisë së zbatimit të marrëveshjes së 2 qershor 15 korrikut. Anulimi i zgjedhjeve të 5 qershorit, vlerëson Naser Zyberi, nuk është provë se krizën politike po e lëm pas. Formalisht në letër ende ekziston marrëveshja e Përzhinës, por praktikisht ajo tani mund të thuhet se ka pësu një erozion të thellë. Po t'i bët një analizë situatës, do të shihet se gati nuk ka asnjë ndryshim nga situata e para krizës, me të vetmin që LSDM-ja është kthyer në parlament. Aspektet tjera të marrëveshjes gati janë rënë tërësisht. Qeveria teknike u zhbë. LSDM-ja, do të thotë, u përjashtu nga qeveria, ndosë edhe me fajin e vetë, për shkak të dorëheqjeve që i kishin ofruar ministrat dhe zëvendës ministrat e kësaj partie. Prokuroria speciale është kur tej mase dhe po duket se është e ngulfatur skajshëm. Ibrahim Mehmeti ndërkaq është i mendimit se zhvillimet e fundit që rezultuan me vazhdimin e mandatit të kësaj legjislature të parlamentit janë hapa pozitiv drejt kapërcimit të krizës së rëndë. Është një hap pozitiv, nëse kemi parasysh se situata e cila u kriju para kësaj mbledhje, ku një parti e vetme mbeti për të dalë në zgjedhje dhe kjo parti VMRO-ja, do të thonë, nuk tregonte shenja se ndihet keq, se do të jetë faktikisht parlament një partijak, dhe nga ana tjetër kuptohet se në aspektin formal nuk mundet ndoshta edhe të kontestohet kjo situatë, sepse ashtu e don në procedura. Nga ana tjetër mendoj se kjo që Bashkimi Demokratik për Integrim e ndërmori si iniciativë ishte diçka që dikush duhej ta bëjë. Në një situatë kur VMRO-ja dhe LSDM-ja shtyhen me inat se kush është më i fortë dhe kush është më i qëndrueshëm në qëndrimet pa marrë parasysh se çfarë janë, u gjet përsëri BDI-ja si, të themi, një subjekt pak më neutral në këtë konflikt, dhe edhe pse sipas meje kjo mund ta kushtoj politikisht këtë parti, ajo e luajti këtë rol i cili mendoj se ishte iniciative faktori ndërkombëtar. Milaim Fetaj çmon se merit për uljen sadakudo të tensioneve kanë të 4 partitë politike nënshkruese të marrëveshjes së Përzhinës, por para së gjithash faktori ndërkombëtar, i cili, thot Fetaj, në këtë drejtim ka investuar shumë. Ajo që ka ngel për marrëveshjes së Përzhinës është shtilla, cilën shumë herë edhe në këtë emision e kemi cek, është shpresa se prokuroria speciale edhe për krah të gjitha problemeve të cilat hasen, ajo do të jetë ajo, ta themi, finalja e shthurjes së krizës në aspektin juridik, gjithsesi penal o juridik. Krejt këtë krizë politike, ta themi, e thelloi dhe e turbulloi edhe më tepër vendimi i kryetarit, gjithsesi vendimi i Ivanovit, kur i dha falje dhe amnestim të gjithë ative që supozohej se duhet të kenë përgjegjësi penale për veprat e kryera. Në tërë këtë përsëri marrëveshja e Shkupit ose marrëveshja e Përzhinës është vetë një rrugë reale, serioze, ku duhet të rikthehet edhe ato pjesë cilat zotin Naseri ceku se nuk janë të përfillura, patjetër të rikthehet në ato pjesë, se marrëveshja, më lejoj edhe këtë i nderuar zoti Seladin, se marrëveshja e Përzhinës, përveç kompromisit politik të mbrëmshëm dhe funksionimit të faktorit ndërkombëtar në mbrendi, inkorporon edhe renovimi i shumë aspekteve të shoqërisë tonë dhe të shtetit. Në debatin e mbrëmshëm pati vlerësime të ndryshme lidhur me përpjekjet për të ofruar shtekdalje nga qersokaku ligjor në të cilin e solli vendin presidenti Gjorge Ivanov me faljen e debatueshme të një numri të madh zyrtarësh, për të cilët dyshohet se mund të jenë të implikuar në veprime të jashtëligjshme, korruptive dhe për manipulim të zgjedhjeve. Sidoqoftë, mbizotroi bindja se çfarëdo falje selektive do të thellonte edhe më tej krizën.